A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Allahun e falenderojmë, prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe shpëtim kërkojmë. Salavatet dhe selamet qofshin për edukatorin e njerëzimit, mëshirën për mbar botrat. Selamet qofshin për familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinis dhe ndëgjues të Radio Vatit, jeni në valët 88.4 të Radio Vatit në emisionin fetar Këshilla e Xumas. Unë udhëheqësi i emisionit, Irfan Sulejmani, referent në Muftinin e Shkupit, ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Mysafir të sotëm kemi hoxhën e nderuar Suat Efendi Saiti, imam dhe hatip në xhamin e fshatit Draçevic. Hoxhë i nderuar, mirë se erdhët në emisionin tonë të radhës Këshilla e Xumas. Mirë se u gjeta, falenderoj për ftesën. Faleminderit edhe nga ana jon. Tema e sotme që do të elaborojmë së bashku me hoxhën e nderuar është respekti i prindërve në Islam. Hoxhë i nderuar, si fillim, çka mund të na tregoni apo keni ndonjë argument nga Kurani famelat në lidhje me respektin e prindërve? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma abad. Falenderimet, hamdi, lavdrimi, madhrimi i takon vetëm Allahut dhul xhelal. Atë e falenderojmë prej tij falje, udhëzim, rahmet, mëshirë, bereqet, shëndet dhe shpëtim kërkojmë. Pa dyshim që gjithë selamet dhe salavatet tona ja përcjellim Muhammedit alayhi salam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe mbi gjithë ata besimtar musliman që e ndoqën, e ndjekin dhe do ta ndjekin sunetin e tij, rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pa dyshim që një ndër punët që e kënaq më shumti Allahun dhul xhelal është respekti apo nderi ndaj prindërve, sjellja e mirë me babën dhe nanën. Argument për këtë, Allahu dhul xhelal ka zbritur ajet kuranor në surën En-Nisa, ku Allahu dhul xhelal thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Allahu dhul xhelal ka vendosur urdhër të prerë që të mos adhurohet askush pos Allahut dhul xhelal. Në fazën e dytë apo obligimin e dytë që neve si musliman na jep Allahu dhul xhelal është që të jemi, t'i nderojmë, t'i respektojmë, të sillemi mirë me prindrit tanë. Jo rastësisht Allahu dhul xhelal pas tauhidit, obligimin e dytë që na jep neve si musliman është respekti dhe nderi ndaj babës dhe nanës. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në lidhje me këtë thotë: Rida Allahu fi rida al-walidain. Kënaqësia Allahut është kur atëherë prindrit janë të kënaqur me neve. Do të thotë, kur prindrit janë të kënaqur me sjelljet tona, me respektin dhe nderin që ne ua bëjmë atyre, atëherë Allahu është i kënaqur me neve. Rida Allahu fi rida al-walidain. Në vazhdim të hadithit thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: wa sakhat Allahu fi sakhat al-walidain. Dhe hidhrimi Allahut është në hidhrimin e prindërve. Do të thot, në rast se prindrit janë të hidhruar me ne, janë të hidhruar, të mërzitur me sjelljet tona, duke i nënçmu, i ofendu, atëherë Allahu dhul xhelal është i hidhruar me ne. Pa dyshim që, siç e përmendëm në fillim, respekti, nderi i prindërve është një punë që e kënaq Allahun dhul xhelal. Erdhi një njeri te pejgamberi alayhi salam dhe i tha: Ja Rasulullah, cilat janë punët, veprat që më shumë të e kënaqin Allahun dhul xhelal? Tha pejgamberi alayhi salam: namazi. Pra puna që më shumë të e kënaq Allahun dhul xhelal, puna e parë tha namazi. Ne e dim që namazi është i vetmi obligim, i vetmi adhurim që nuk ka arsye për me ulan. Dhe është pyetja e parë që i bëhet robit ditën e gjykimit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: awwalu ma yuhasabu abdu yawm al-qiyamah as-salat. Pas namazit, pejgamberi alaihi salatu wasalam tha: puna më e dashur që e kënaq Allahun dhul xhelal është birrul walidain, respekti, nderi i prindërve, të sillesh mirë me babën dhe nanën. Pastaj vazhdon pejgamberi alayhis salam thot:
gjihadi, pra vepra që e kënaq më shumë te Allahu Dhul Xhelal, namazi, respekti i prindërve, pastaj tha gjihadi. Pra shife, pas namazit, vepër që më shumë t'i e do Allahu Dhul Xhelal, që e kënaq Allahu Dhul Xhelal, është respekti, sjellja e mirë me prindrit. Para gjihadit, më pas e përmend gjihadin, ne kemi një rast nga historia islame, ku një sahab, një djalosh i ri, bëhet gati të shkon te pejgamberi alayhis salam të merr pjesë në luftë. Dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam e pyet: a e ke babën dhe nanën gjallë? Tha: ja Resulullah, unë jam bë gati të marr pjesë në luftë. Unë jam gati të marr pjesë me ushtrinë tënde, të dal përballë armikut, të luftoj për fjalën la ilaha illallah. Tha: a e ke babën dhe nanën gjallë? Tha: po ja Resulullah, gjihadi yt është ata. Shko dhe sillu mirë me prindrit e tu. Shko dhe kënaqi prindrit e tu, sepse xheneti yt apo gjihadi yt është në respektin e tyre. Nëse ti sillesh mirë me ata, ata janë të kënaqur me ty, pa dyshim që Allahu Dhul Xhelal është i kënaqur me ty. Ashtu një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku një ditë prej ditëve pejgamberi jon i dashur Muhamedi alaihi salam është duke hyrë në hutbë. Një hadith që gjithë hoxhallarët, po edhe dëgjuesit besoj që e kanë pa, e kanë lexuar, e kanë dëgjuar se kanë lexuar, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke hyrë në hutbë thot amin, thumë amin, thumë amin. U habitën sahabët sepse një gjë të tillë nuk e kishin parë dhe nuk e kishin dëgjuar më herët nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi salam pasi e përfundon dhe ju drejtohet sahabëve, thot: më erdh Xhibrili alaihi salam dhe më tha në shkallën e parë me 3 mesazhe nga Allahu Dhul Xhelal: ai njeri i cili e arrin muajin e shenjtë të Ramazanit, të Ramazanit, është i shëndosh, pra i obligohet agjerimi atij. Po. Dhe thot, del prej agjerimit pa ibadet, pa namaz, pa istighfar, mallkimi i Allahut qoftë mbi atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: amin. Pra e mallkoi dhe pejgamberi alaihi salam. Në shkallën e ditë përsëri tha amin. Tha Xhibrili alayhi salam: ja Muhammed, men dhukira ismehu falam yusalli alay, thot ai i cili e dëgjon emrin tënd dhe nuk përcjell salavatën mbi ty, e ka mallku Allahu Dhul Xhelal. Pra ne çdo musliman e ka për obligim që gjithmonë kur ta dëgjon emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti përcjell salavat, ti përcjell një selam. Dhe në shkallën e tretë përsëri tha amin, lidhur me temën që e diskutojmë sot. Pejgamberi jon alayhi salatu wassalam thot përsëri amin, më erdh Xhibrili alayhi salam me mesazh nga Allahu Dhul Xhelal: ai njeri i cili i ka 2 prindri gjallë ose njërin prej tyre dhe nuk i respekton, nuk i nderon, nuk sillet mirë me ata, mallkimi i Allahut qoftë mbi atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri thot amin. E mallkoi edhe pejgamberi alaihi salatu wasalam. Nga kjo kuptojmë që mos respekti ndaj prindërve, sjellja e keqe ndaj prindërve është prej gjunaheve të mëdha. O gjendëror, ju cekët dhe sollët këtu në emision shumë argumente në lidhje me respektin e prindërve, edhe ndaj Kuranit familjar argument, edhe ndaj haditheve të pejgamberit alayhis salatu wasalam. Mirë po, për fat të keq kemi shumë të ri dhe të reja që sot nuk i respektojnë prindërit, nuk i nderojnë prindërit. Cilët janë pasojat apo dënimet që mbi ata që nuk i respektojnë prindërit? Pa dyshim që prej pasojave apo dënimeve, dënimi mbi ata të cilët nuk i respektojnë prindrit, siç e përmenda, thash që mos respekti apo sjellja e keqe me prindrit, me babën dhe nanën, është një prej gjunaheve të mëdha. Këtë ka përmend edhe hadithi pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith, ku thot pas shirkut, pra ju thot sahabëve, shokëve të tij, por ky mesazh vlen edhe për neve, për gjithë umetin e tij. Thot, a doni t'ju informoj për 2 gjunahe të mëdha? I than sahabët, po ja Rasulullah. Tha, gjunahu i parë, gjunahu apo mëkati shkatrues është shirku, ti bësh shok adhurim Allahu Dhul Xhelal. Më pas, gjunahu i dytë, mëkati i dytë shkatrues është mos respekti ndaj prindërve. Pra,
mos respekti ndaj prindërve, sjellja e keqe ndaj babës dhe nanës është prej gjunaheve të mëdha. Por ajo që duhet ta përmendim edhe hadithin tjetër është se pejgamberi alayhi salatu vesselam thot, gjithë gjunahet Allahu Dhul Xhelal i mbulon dhe i shfaq ditën e gjykimit, apo nuk ja u kthen dënimin këtë dynja, por i merr në llogari ditën e gjykimit, pos një gjunahu, një mëkat i cili Allahu Dhul Xhelal ta kthen dynja. Nuk e lën për botën e ardhshme, po ta kthen dynja. Tha pejgamberi alayhi salatu vesselam, ky gjuna është mos respekti prindërve. Do të thot, nëse nuk i ke respektu prindrit, je sjell keq me ta, atëherë dije se Allahu Dhul Xhelal për këtë gjuna do të merr hak në këtë botë. Tjetra, pa dyshim që prej pasojave të atyre që nuk i respektojnë prindrit është se e kanë një përfundim të keq, e kanë një vdekje të rëndë. Ne bazohemi dhe shpeshesh kur lexojmë e kemi ngjarjen e një sahabi Alkame. Alkame, për gjithë ata që na dëgjojnë, na shikojnë, ka qenë një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra historia e Alkames apo ngjarja, rasti është me të vërtetë një histori që duhet ta marrim dhe të marrim mësim prej tij. Mësim në kuptim që do të thotë mos e bëjmë atë gjuna apo atë që e ka bë Alkame. Shembull, historia që tregon Alkame ka qenë njeri apo sahab shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë dordhant, ka qenë njeri që ka bë ibadet, ka qenë njeri i devotshëm, ka qenë njeri i sinqert, por kur i vjen përfundimi që del prej kësaj dynjas apo momenti kur smuhet dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgon Bilal Habeshiun, Bilalin radiallahu anhu, që të shkon në shtratin e vdekjes t'ja përkujton apo t'ja rikujton shahadetin. Alkame nuk kishte mundësi ta thot shahadetin dhe kthehet Bilal Habeshiu ja tregon pejgamberit ton alayhi salam rastin e Alkames. Thot, ja Rasulullah, nuk mund ta shqipton shahadetin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pyet, a e ka babën dhe nanën gjallë? Than, ja Rasulullah, baba i ka ndru jetë, nanën e ka gjallë, por e ka të moshuar, të thyer në moshë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përcjell një mesazh. Nëse ka mundësi që të vjen, atëherë le të vjen, do ta pres. Nëse nuk ka mundësi, unë do të shkoj tek ajo. Kur ja përcjellin mesazhin nanës së Alkames që don ta viziton pejgamberi alayhi salatu wasalam, ajo pa durime pret dhe thot, unë do të shkoj te pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kur arrin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alayhi salam thot, oj nana Alkames, më trego sinqerisht për Alkamen, çfarë njeriu ka qenë ai? Thot, ja Rasulullah, ti e njeh shumë mirë, ai ka fal namaz, ai ka agjëru Ramazan, ai ka lexu Kur'an. Tha, si ka patur raportet me ty? Më njëherë, nana Alkames fillon të ngushtohet apo të mërzitet dhe fillon të preket me këtë pyetje. Thot, tregom sinqerisht për hir të Allahut Dhul Xhelal. Thot, ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, derisa Alkame ka qenë beqar, thot, gjithmonë kishte një respekt shumë të madh për mua. Gjithmonë më nderonte shumë mua si nanë. Por prej momenti që është martu, filloi t'i fton raportet, fillon të distancohet, fillon të largohet, dhe ky gjest, kjo vepër, kjo punë e tij, diçka mua mërziti. Dhe për këtë jam prek shumë, sepse nuk ishte sikur ai Alkam, ai biri im që ishte beqar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, në këtë moment Alkam, biri yt është në shtratin e vdekjes. Nëse ti nuk ja bën halal për këtë që të ka mërzit, që të ka hidhru, Allahu Dhul Xhelal do ta dënon ditën e gjykimit. Fillon nuk përgjigjet, nana Alkamës në këtë rast nuk përgjigjet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nëse ti nuk ja bën halal, nëse ti nuk ja fal, atëherë ne do ta marrim trupin e tij, do ta djegim këtë dynja. Në këtë moment reagon nana Alkamës. Thot, ja Rasulullah, do e djegni frytin e zemrës time? Pra shife prap është nana, ajo që gjithmonë e don evladin e tij, pa marrë parasysh se mëshirë.
Thot, a do e djegni frytin e zemrës time? Tha, nëse nuk e djegi me zjarin e dynjas, Allahu Dhul Gjelal do ta djeg me zjarin e xhehenemit. Në këtë rast nana Alkamës thot, ja Muhammed, o i dërguari Allahut, ja bëj halal, ja fali biri tim. Wallahi billahi, Bilali kur shkon përsëri në shpina Alkamës, e dëgjon duke thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Pra del për kësaj dynjas me shahadet. Shife, mos respekti apo mërzia, hidhrimi prindërve është prej pasojave sepse Allahu Dhul Gjelal në ngushton gjuhën. Edhe përfundimi jon është i rand. Tjetra prej pasojave që përmendet në hadith të pejgamberit a.s. ku thot, prej pasojave do të thot që ata që nuk i respektojnë prindrit, është se ditën e gjykimit Allahu Dhul Gjelal nuk do t'i fal ata njerëz që nuk i kanë respektu, nuk i kanë nderu, nuk janë sjell mirë me prindrit e tyre në dynja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, prej 3 grupeve që Allahu Dhul Gjelal ditën e gjykimit nuk i fal, nuk i mëshiron, një prej tyre është, apo një prej grupeve, prej kategorive që nuk i fal Allahu Dhul Gjelal ditën e gjykimit, janë ata njerëz të cilët nuk i kanë respektu, nuk i kanë nderu babën dhe nanën dynja. Allah i shpërbleft o gjendëror. O gjendëror, cilat janë lutjet që duhet t'i bëjmë na si fëmijë ndaj prindërve tanë? Pa dyshim që pasi jemi edhe në fund të emisionit, duke marrë edhe mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne si besimtar, si musliman, por çdo ditë në 5 kohë namaz, në fund të namazit e bëjmë një dua, një lutje, Rabbi gëfirli, o Allah më fal mua, wali walideje, fali prindrit e mi, walil mu'minine yawma yaqumul hisab, fali gjithë besimtarët ditën e llogarisë. Është prej sunetit pejgamberit alayhis salam që ne si evlat gjithmonë të lutemi për prindrit tanë, të lutemi me fjalët më të mira. O Allah, mëshiroj ata siç na mëshiruan neve kur ishim fëmijë. O Allah, udhëzoj ata. O Allah, fali ata. O Allah, mëshiroj, mundësova xhenetin, lehtësova sprovat. Pa dyshim që sakrifica e babës dhe nanës, një lutje është e pakët për ata. Por gjithmonë duke shpresu që vetëm Allahu Dhul Gjelal është ai i cili din t'u shpërblen më mirë mundin e tyre, më mirë hekat e tyre, brengat e tyre. Pse? Duke di që çfarë sakrifice, çfarë mundi, çfarë kontributi prindrit, baba dhe nana japin për neve si evlat, është e pakët vallahi. Por gjithmonë tha siç e thash edhe më para, duke shpresu, duke e lut Allahun Dhul Gjelal me lutjet më të mira. O Allah, fali prindrit tanë. O Allah, mëshiroj prindrit tanë. O Allah, udhëzoj prindrit tanë, forcoj prindrit tanë, jep ju shëndet, jep ju çdo të mirë në këtë dynja dhe në botën tjetër. Inshallah vetëm Zoti i Madh i shpërblen për çdo të mirë, ya Rabbel Alamin. O gjendëruar, pasi që jemi në minutat e fundit të emisionit, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit e TV Muftinisë dhe ndëgjuesit e Radio Vatit? Pasi, siç e përmenda në fund, që pra mesazhi im për respektin e prindërve, duhet ne si musliman që gjithmonë të sillemi mirë, t'i dëgjojmë, t'i respektojmë, mos i ofendojmë, mos i nënçmojmë, por t'jemi prej atyre që gjithmonë jemi të kënaqur me prindrit tanë, me punën e tyre, sepse edhe hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam thot, rida Allahu fi rida al-walidain. Pra kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve. T'jemi prej atyre që ne i kënaqim prindrit tanë. Me çfarë duhet t'i kënaqim? Me sjelljen tona, me suksesin ton, me punën ton, me veprat tona të mira. Në rast se ne bëjmë punë të hajrit, punë të mira, padyshim që prindrit tanë do të jenë të kënaqur. E në këtë rast ne kemi fituar kënaqësinë e Allahut Dhul Gjelal. Dhe tjetra, mesazhi i fundit është që të bëjmë dua, të bëjmë lutje që Allahu Dhul Gjelal t'i forcon ata, t'ju ndihmon, t'i shpërblen dhe çdo të mirë që jep, inshallah vetëm Zoti, ai t'i shpërblen me çdo të mirë. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru yaghfir lakum. O gjendëruar, Allahu ju shpërbleft inshallah për elaborimin e temës dhe shpresojmë që këshillat e juaja kanë qenë të dobishme për teleshikuesit e TV Muftinisë dhe ndëgjuesit e Radio Vatit. Allahumma amin inshallah.
Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinis dhe ndëgjues të Radio Vatit, këtu është fundi i këtij emisioni ku misafir kishim hoxhën e nderuar Suat Efendi Saiti. Deri në emisionin e radhës, mirëmbëçit dhe Allahu a pranoft gjitha lutjet dhe ibadetet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.